Ndërtimi i shtëpisë së vjerit të ministres së integrimit, Majlinda Bregu, në Kalane Prezës, për bënjë nga shkeljet më flagrante të ligjit nga Instituti Monumenteve të Kulturës. Megjithse neni 32 i ligjit për trashëgimin kulturore thot se për monumentet e kulturës përcaktohet një sipërfaqe toke ose trualli përreth si zonë mbrojtëse në përputhje me vlerat e tyre arkitektonike, me përshtatshmërinë e tyre urbanistiko-estetike, me rrethinën dhe me rrethanat ekologjike, kjo nuk është zbatuar. Veç monumenteve ka qenë edhe komuna Bubq, ajo që ka miratuar lejen, gjë që nuk i lejohet ta bëjë për zonat të tilla monumentale. Siç duket edhe nga këto pamje, objekti i cili po ndërtohet, pra rikonstruksioni, ringritja një shtëpie të vjetër, po bëhet ngjit me muret e Kalas Prezës. Sipas ligjit për trashëgiminë kulturore, çdo objekt i cili ndërtohet në vend të tilla, pranë objekteve të tilla, duhet të jetë minimumi 30 metra largësi. Specialisti arkeologjisë dhe restaurimeve dhe njohës i miri trashëgimisë kulturore, Gjergji Frashëri, tregon shkeljen flagrante të ligjit me ndërtimin që po bëhet. Sipas tij, leja e miratuar duhet çuar në prokurori. Ne jemi këtu përpara një monumenti kulture i cili është një monument madhor, që quhet është një kështjellë. Muret e kështjellës janë aty. Këtu tash i bëhet një grop e madhe. Unë nuk e kuptoj se pse duhet të diskutojmë ne tash, është shkelje kjo apo nuk është shkelje. Në radhë të parë njëherë kjo është jo vetëm shkelje, por në qoftë se institucionet tonë lozin në këtë mënyrë, kjo tregon kjo na trëmb. Kjo na trëmb sepse këta njerëz e dinë shumë mirë që është shkelje, edhe kanë ligjet përpara, kanë rregulloret, kanë metrat përpara se si ku që maten dhe këta në qoftë lozin, domethënë tregojnë që janë bashkëpunëtorë të shkeljes së ligjes. Pra në këtë moment ne nuk kemi më çështje për diskutuar. Në këtë moment ne kemi çështje vetëm për të ia dhënë prokurorisë çështjen. Domethënë nga ana për të gjykuar një njerëzit e shtetit. Po Frashëri zbulon edhe një tjetër skandal, pasi sipas tij, përveç se leja e Institutit të Monumenteve është në kundërshtim me ligjin, duhet edhe një tjetër leje, po kaq specifike, që ka të bëjë me arkeologjinë. Ne na takon të mbrojmë shtetin tonë, të mbrojmë ligjet që shkelen. Njerëzit e këto fatkeqësisht nuk i shkel qytetari në radhë parë, po i shkel vetë nën punës i shtetit, vetë përgjegjësit e saj, Instituti i Monumenteve të Kulturës dhe Drejtoria e Trashëgimisë Kulturore, Ministrinë e Kulturës. Këtu, në qoftë se njëri do të arritë të ndërtojë në këtë pikë, domethënë kjo është pjesë e monumentit dhe në tokë asaj është arkeologji. Sepse çdo kështjellë është jetuar në këtë kështjellë dhe në tokë asaj ka pasurinë arkeologjike. Pra janë duhen dy leje. E para duhet një leje ndërtimit për monument pranë monumentit të kulturës, domethënë që këtë e përgatit Instituti i Monumenteve të Kulturës dhe e miraton Këshilli Kombëtar i Restaurimit pranë Ministrisë së Kulturës, dhe e dyta është leja e nëntokës, sepse aty gërmohet, siç e shikojmë ne këtu është nuk ka rëndësi me ekskavator apo me dorë, aty do hapet një grop dhe kjo grop duhet të kontrollohet nga ana arkeologjike. Po a duhet vazhdoj apo jo ky ndërtim? Arkeologu dhe restauratori Frashëri thotë se pas krijimit të kësaj situate ka vetëm një zgjidhje. Ne duhet të qëndrojmë ligjit, sepse po filluam të bëjmë veprime secili sipas mendimit të vet, domethënë njëri thotë që ligja thotë që këtu nuk lejohet ndërtime, pra këtu ndërtimi duhet ndalohet. Ligja thotë që këtu nuk lejohen të bëhen dëmime arkeologjike. Këtu gropa duhet mbyllur. Domethënë, këtu tash janë bërë dëmtimet, janë bërë, po për këtë çështje duhet të bëhen dokumentat se çfarë është ka ndodhur, dokumentat për cenimin e ligjit nga pikpamja e monumentit të kulturës dhe dokumentat për cenimin e ligjit të nëntokës arkeologjike dhe të gjitha këto bashkë duhet të çohen në prokurori për të që ta shqyrtojnë me eksperta, me objektivitet të gjithë, se këtu kemi të bëjmë me shtetin, nuk kemi të bëjmë me gjithë. Kurse, fati i kësaj grope është që sa më parë të mbyllet. Vjeri Malina Bregut gëzon të gjithë dokumentacionin për rindërtimin e banesës së tij, megjithse duket hapur që shkelur ligji për sa i përket mënyrës së dhënjes së lejes. Apollon Baçe, firmën e të cilit mban leja, i kontaktuar me telefon nga televizioni A1 Report për një sqarim në lidhje me këtë leje, tha se këto kohë ndodhe jashtë Shqipërisë, ndërsa që pas zbulimit skandalit, ritmi punimeve është ulur, gjë që konfirmohet edhe nga disa punëtorë që ndodhen aty.